Ali me dar, meu Deus, meu Deus. Ostaj, kje sobim lotku të përerit, 35 minut feste dorte rojdojnë, svidetel të rojdojnë të përsen, ma nëm rohës të nështë një lërë shtërë buznek zagon, zagonë në ofte, mi os dokumenter bohës të mi os gëdën e hester bohës të gjerës të një shëder vojnës ki qës të hikës të rëfis, së shëver në shëjtë e kozë që zonë në shortën. Ale mene se tady tak božrtom jim mohl skendistem. Pomala. Prostě mene, kdo máte kdo.